Hëngërën dhe pinë deri në orët e parat të mëngjesit të rin të pakuajnë me euro falso. Dy të moshave 24 vjeqë në Greqi janë arrestuar nga policia pasi akuzon se kanë shkuar në një lokal me kartmoneda falso. Mediat greke bëjnë me dije sa ta janë ullur në tavolin duke u argëtuar deri në orët e parat të mëngjesit. Në momentin kur duhet të paguanin, ata i dhanë kamarierit tre kartë 50 euro me të reguës të dukë shumë se ishin false. Drejtuesit e lokalit thirën policin dërsa të rindë u vunën pranga me akuzën e mashtrimit ma antë të kartë të falsifikuara. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube jeto shëndetëshëm.